Ambasadorët e vendeve të Bashkimit Evropian janë të shqetësuar për situatën ku ndodhet Shqipëria, teksa opozita gjendet në rrugë dhe kërcënon me bojkot të zgjedhjeve. Pas drekës me kreun opozitës Lulzim Basha, ambasadorët kanë takuar në mëngjesin e së premtes edhe kryeministrin Rama për më shumë se 1 orë e 30 minuta, ku pjesëmarrës ishte edhe ambasadori i Shteteve të Bashkuara Donald Lu, si dhe ministri i Jashtëm Ditmir Bushati. Fokusi i bisedës mësohet të ketë qenë kriza politike në vend, ku kryeministri Rama ka informuar ambasadorin mbi situatën që po kalon vendi. Takimi u zhvillua në kushtet kur opozita është prej 27 ditësh në protestë në bulevard përpara kryeministrisë dhe kërcënon se nuk do të marrë pjesë në zgjedhje nëse nuk plotësohet kushti i saj për qeveri teknike. Takimet të tilla ka zhvilluar edhe lideri demokrat në ditë të ndryshme me ambasadorët e vendeve të Bashkimit Evropian. Mësohet se në takimet e Lulzim Bashës, por edhe të kryeministrit Rama, nuk ka qenë pranishme kreu i delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë, Romana Vlahutin.